Mirë mbrëma të nderuar teleshikues, mirë se keni ardhur në publikisht. Ballkani edhe një herë akoma ka rritur zhurmën brenda vendeve përkatëse për të vënë jo pak në alert kancelerita europiane dhe botërore. Situata gati surreale në veri të Kosovës, ku protestuesit serb goditën forcat paqëruese të KFOR-it, apo edhe incidentet e ditëve të fundit që morën shkak përpjekjen për nisjen e punës së kryetarëve të tre komunave me shumicë serbe, rikthyen deklaratat me urrejtje të pafshehur nga palët. Tentativat e policisë së Kosovës për rivendosjen e rendit publik nuk u pritën me diplomaci nga ndërkombëtarët, të cilët jo pashkaktuar habi bën thirrje për largimin e policisë së urdhëruar nga Prishtina. E ndërkohë që Turqia përfundoi raundin e dytë të zgjedhjeve për të rikonfirmuar Erdoganin si president, Greqia nuk po gjen mundësinë as të krijojë qeveri teknike, pasi asnjë forcë politike nuk ka forcën të kthehet në shumicë qeverisë, qoftë edhe me koalicion. Do të flasim për këto argumentet ngjashme sot në publikisht me një panel të nderuar, të ftuarish që kam kënaqësinë t'i prezantoj. Kam zotin Pascal Milo, ish ministër i jashtëm, mirëmbrëma profesor, faleminderit që jeni me mua në studio. Zotin Edmond Manariti, gjithashtu ish ministër i jashtëm, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua në studio. Zotin Ergys Muzhaqi, ekspert për sigurinë, por edhe njohës i mirë i çështjeve të rajonit, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua në studio. Aleksander Çipa, opinionist, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua në studio. Profesor Milo, po nisë me ju. Në emisionin e fundit që ne folëm për Kosovën, ju në një farë mënyrë ishit optimist për atë që do të pasonte pas negociatave që u bën dhe pas takimeve që u bën mes palëve. Duke se situata nuk është ashtu, sot prej ditësh jo vetëm që ka qenë situatë tensionuar, po sot ishte edhe pasoja e parë. Defender 2023 u anullua, ambasadori amerikan në Kosovë ka qenë kreti ashpër në deklaratat e ti, çfarë po ndodh me Kosovën? Unë kam bërë deklarata për të dëshmuar se duhet të kemi një optimizëm të matur edhe me dëshirën për t'i parë zhvillimet në Kosovë në trendin e tyre pozitiv. Ashtu si që duken në atë moment kur ne diskutuam në fakt. Por me disa rezerva që ne i kemi shprehur që në atë kohë, për atë fragilitetin e situatës në Kosovë dhe që mund të dëmtohe dhe të sabotohe shumë kollaj, pikërisht për këtë arsye. Dhe ndodhi ajo që një për mua, për përvojën time, është bërë një gabim, kaq po e quaj gabim, nga qeveria e Kosovës strategjik për momentin dhe nuk duhej bërë, por është te për vonë për të thënë nuk duhej bërë, sepse tashmi para një fakti të kryer, është kryer një situat e tillë që e kthen procesin mbrapa, e ka kthyer mjaft mbrapa, dhe ato arritje modeste të vogle që u arritën për të nxitur dialogun midis dy palëve, pra Kosovës dhe Serbisë, tani kanë marrë goditje dhe do të duhet shumë kohë edhe mund për ta rikthyer përsëri në start procesin e dialogut me këto veprime që kanë ndodhur atje. Shko, ne jemi shqiptarë dhe diskutojmë si shqiptarë dhe duam të mirën e Kosovës. Dhe patjetër që kemi një solidaritet të natyrshëm, kombëtar, për të mbështetur shqiptarët e Kosovës dhe qeverit e Kosovës, pa dyshim. Por, në të njëjtën kohë, ne nuk mund të mbyllim sytë, se nuk i bëjmë mirë çështjes kombëtare, as edhe vetë Kosovës, kur shohim që drejtues të veçantë politik të Kosovës, ose të qeverisë Kosovës, bëjnë gabimet të tila të cilat kanë një kosto shumë të lartë. Dhe në këtë moment, Albin Kurti nuk e di për çfar arsye që ai është munduar t'i shpjegoj, po për mua nuk qëndrojnë në momentin aktual, janë shumë iluministe, janë shumë, të thosha, teorike, parimore, por një kryetar qeverie dhe një qeveri që qeveris një vënd, që është problematik, qeveris një vënd që ka 1.100 probleme, duhet jetë shumë i kujdesshëm, shumë i vëmëndshëm që të mos i shtoj halet,
po përkundërzit të ecë me hapa qofshin dhe të vogla, po të sigurta përpara. Dhe procesi pas marrëveshjes së Ohrit u duk sikur u fut në një hulli shprezdënse që në mënyrë graduale do të mund të çonte në një përfundim modest, jo përfundimtar, modest, dhe në këtë moment kur të gjithë ne prisnim që të ndodhte kjo gjë, që të hidhesh një hap tjetër përpara, ndodhi e kundërta. Dhe aq më keq, i pa konsultuar me partnerët ndërkombëtar, i pa konsultuar me ata që e krijuan Kosovën, që e mbështetën Kosovën dhe që e mbështesin. Si është e mundur të ndodhë një gjë e tillë? Profesor Domleush, përpara se të jap fjalën edhe të ftuarëve të tjerë që un kam, të marrim një informacion më të fundit, të paktën nga komunat ku ka patur konflikte. Kolegja ime nga Kosova, Valeta Shala, ka ndjekur zhvillimet hap pas hapi në Zubin Potok dhe un do ta kem tani në lidhje të drejtë për drejtë. Valeta, të përshëndes, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje edhe për juve në studio dhe për gjithë shikuesit tuaj. Fillimisht ju kërkoj ndjesë që këtë paraqitje të drejtë për drejtë po realizoj në makinë, po më lejon të sqaroj për shkak të sigurisë nga ku ishem në komunën e Zubin Potokut, ku që nga orët e hershme të mëngjesit ishim duke raportuar, tashmë në orët e vona sigurisht që siguria për ne ishëm duke qëndruar atje, por që për shkak të sigurisë do duhej të lëviznim në drejtim pra të Prishtinës. Sigurisht në orët e vona teksa po raportoja situata vazhdonte të jetë e qetë, mbi gjitha janë sigurisht forcat e rendit, sikurse fori policia Kosovës, të cilët po siguronin dhe po monitoronin e gjendjen, por ajo çfarë që nga mëngjesi, pra që nga ora 8 e mëngjesit, ku ne ishem në këtë komun duke raportuar, fillimisht kishte pra protestues gjatë gjithë ditës një numër i madh i konsiderueshëm pra i protestuesve, të cilët kishin dalë para objektit komunal, të cilët sigurisht për shkak të paknarësive të cilat ndërlidhen me zgjedhjen dhe me marrjen e detyrës së re të kryetarit të ri. Dhe protestuesit kanë qenë të qetë, por kur them të qetë, e them në kuptimin që nuk ka pasur ndonjë eskalim të situatës, por me që ata nuk kanë munguar as provokimet e tyre, si kurse ndaj policisë e Kosovës dhe provokimet e tyre edhe ndaj medjave, të cilat në pjesën kur protesta ka përfunduar në orën 16, dhe kësa po këthenim në pra nga ajo komunë, edhe ekipi ynë pra i radio-televizionit të Kosovës është pra gjuajtur me gur dhe po ashtu edhe kolegët e mija të cilat ulonin pjesë të ndryshme të veriut, pra janë kanë të punë. Mirë, kthehemi në studio, mirë kuptojmë Valetën e cila ishte në lëvizje pas transmetimeve të gjata që ka bërë për RTK-n edhe për mediat shqiptare. Në fakt, edhe ne kemi raportuar jo vetëm protestat e shumta që kanë ndodhur në veri të Kosovës, por edhe për sulmet që janë bërë ndaj kolegëve tanë, jo vetëm ata kosovar, por edhe gazetarëve, korrespondentëve shqiptarë që kanë ndjekur nga afër zhvillimet në Kosovë. Profesor Panariti, e mendoni ju që rikthimi në detyrë ose shkuarën në detyrë e krye komunarëve pas zgjedhjeve do të shkaktonin këto incidente? U mendoj që ky është një kurth. Është një kurth i gatuar nga Vučić për disa arsye, të cilat unë modestisht do të mundohem të ndaj me ju. Së pari atë që përmendi pak më përpara dhe profesor Milo, si vetmja rrugë për të dalë nga dialogu Prishtinë-Beograd, si ishte vetëm një instrument në të cilin janë investuar fuqishëm Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian për një zgjidhje të qëndrueshme të problemit Kosovë-Serbia. Kjo që finale do të kishte njohjen e Kosovës nga Serbia. Pra, arriti qëllimin, doli nga dialogu, thotë, ka luftë, s'ka se të ketë dialog. I dyte,
situata e brëndshme që kanë në Serbi. Ka protestat jashtëzakonshme. Dhe kuptohet është një diçka që e kemi parë më përpara, kur ke problemet brëndshme, hap një pol të ri dhe s'poslohë vëmendjen. Pra, me këtë lëvizje, punoj në dy drejtime. Sigurisht, nuk besoj se është një gjë e panjohur që Serbia është një proksi e Rusisë. Unë jam i prirur ta konsideroj këtë dhe për një, si një tentativ për të klonizuar në nivel të Ballkanit Perëndimor konfliktin Rusia-Ukrainë. Pse e them këtë, se i shpëtoi edhe në mënyrë spontane Vučićit e quajti po bën rolin e Zelenskit këta. Pra në një farë mënyre trahtoi veten, tenton të krijojë paralele në Ballkan me paralel me konfliktin Rusia-Serbi. Po tenton të shërbejë në një farë mënyre. Po dhe ajo që është më frika ime e madhe është që unë nuk do doja kur, këtë ja kam thënë dhe kryeministrit Kurti, kur e patë atakuar para 2 muajsh, që mos lejo në asnjë mënyrë që Kosova të jetë kartë negocimi në uljen në negociatat dy kampëve, lindje perëndim, kur konflikti Rusi-Ukrainë do të përfundoj në të rjezë bisedime, sepse që këshu përfundoj në gjitha. Kosova të mos jetë kartë e kësa historie, po të jetë vetëm pjesë një dialogu strikt Prishtin-Beograd. Sepse lutë edhe me këto historie. Ulemi, ti ke marrë Krimen, mund kështu, lësho ande e bëjt një. Pra kjo dhe ishe fatale për Kosovën. Pra ndaj isho shumë të acaruar dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, se shoh një devijim nga trajektore që për cilën ata janë investuar. Dialog Prishtinë-Beograd. Dhe shikon ndizet një situatë atje, e cila do të mbahet e ndezur, dhe mundet, unë nuk do të dëshiroja kurse si që të kalonim në ekstremet të tjera, të mbahet edhe si një konflikt i ngrirë. Në fakt, konflikti Rusi-Ukrainë po tentohet të kalohet si një konflikt i ngrirë. Krijo dhe një konflikt të ri të ngrirë këtu, dhe ja ku jetë është më praktikisht brënda strategjisë ruse për të shpërndar zjarin e konfliktit nga lufta Rusi-Ukrainë, tashmë në Ballkanin Perëndimor. Kështu që, a kishte zgjidhje tjetër Kurti? Kurti është një patriot i madh, dhe u mendoj që ne duhet i dalim në krah, pavarësisht nga këto humor dhe këto reagimet, ne duhet i dalim në krah qeverisë së Kosovës. U mendoj që qeveria e Shqipërisë ka për detyrë të gjendet në krah qeverisë së Kosovës dhe të bëjë apele të konstante që i dhe i mos ta anatimojmë tash, sepse shikoj një tendencë që Kurti epiqendra të keqes, ai na futi këtu e tjerë. Pra kemi një reagim jo simetrik. Ndërkohë nuk shikohet pjesa tjetër, ku struktura paramilitare aty janë prej kohësh të instaluar dhe kanë përgatitur dhe sponsorizuar të gjithë këtë që po ndodh. Sigurisht mundet ishte zgjedhur një rrugë tjetër dhe prandaj unë nuk e di nëse Kurti është konsultuar me ndërkombëtarët, me Shtetet Bashkuara të Amerikës përpara se të ndërmerrte hapin e tranzicionit, e marrjes së pushtetit, hyrjes në godinat. Jam e prirur, besoj që duke njohur dhe përvojën e tij që duhet ta ketë bërë këtë histori. Megjithatë nuk jam i sigurt. Fakti fakti që pati një reagim nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, është sepse ata vënë re që Kurti funksionoi. Funksionoi. U ndez situata, do mbahet e ndezur, mbaroi dialogu, u kthye në pikën zero, gjithajo kohë, gjithajo mund. Nga ana tjetër, pastaj është edhe, pra, ti ndez një zjarr të ri në Europë, e cila mezi po përpiqet shuaj zjarrin që e ka. Pra, në këto rrethana jemi. Ajo që më bëri përshtypje është, ndoqja pak më përpara, që Kurti e tha që bëri apel për paqe, pra për shuarit konfliktit. Po ja, do të asil dhe njërë komunikuar, dhe jemi në kontakte konstante me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me Bashkimin Evropian për gjetur modalitetet. Pra dhe mund të zhbëhet, natyrisht, askush nuk e dëshiron të që të ne të futeshme një histori të tjilë. Por ama nuk më pëlqen një diçka dhe kjo është një defekt i madh i politikës shqiptare në tërësi, që shikoj edhe reagime brenda faktorit politik kosovar, qeveri teknike, historira, në momentet që
absolutisht këto gjëra nuk mund të nxirren, dhe nuk mund të jenë kjo Chelsea i zgjidhjes. Përkundrazi, për mendimin tim, duhet bërë kujdes, duhet me qeverinë e zgjedhur të Kosovës të kapërcet kjo situatë, e cila është një situatë, është një kurë të ngritur, po që në një farë mënyrë duhet parë në mënyrë ambivalente, tek ata që e ngritën kurthin, naturisht edhe tek në një qëndrim i nxituar, i papeshuar mirë, i cili në një farë mënyrë mund ta kisha ndashkaluar. Mënyra se si reaguan Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe vende të tjera, flet për një konsultim të kurthit përpara se të çonte. Nuk ka qenë reagim fort i qetë. Po, meqense e vum si pikë pyetje, po duke u nisur nga reagimi që atë bën pas. I prisoi shumë mirë ambasadori amerikan sot me deklaratën e tij. E tha, i pa konsultuar, tha, nuk e kam dëgjuar. Nuk është konsultuar absolutisht me ne vetë. E tha në mënyrë të drejtë për drejtë. Po, ishte deklarata e sot. Gabimosh, këto veprime konsultohen. Është normal, duhet të ishte konsultuar dhe mund të ishte gjetur një mekanizëm. Në mënyrë që, se fundit, të themi atë që pushteti nuk është godina, më. Godina është godin me tulla, normalisht mund të ushtrosh ato. Ambasadori sot ka thënë, i kemi kërkuar kryeministrit Albin Kurti të marrë hapa drejt uljes së tensioneve në veri, ai nuk u është përgjigjur këtyre kërkesave, jemi duke analizuar se cila do të jenë veprimet tona. Dhe ajo që është... Edhe njërë, sepse është i është kërkuar post factum apo para, sepse... Kjo flet për tani, dhe më thëmë për veprimet pas. Nuk dim që ka ndodhur më para. Nuk është shprehimisht deklaratën, ju du të citoni në qofë se e kenit gjithë deklaratën, drejt për së drejti, ambasadori amerikan thot që Zoti Kurti nuk është këshiluar me ne për këtë veprim që ka bërë. Dhe kjo është një nga gabimet që ka bërë Kurti. Dhe reagimi që ata patën me njëherë pas asaj në fakt, fletë. Dhe reagimi shumë jashtë për nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është jashtë zakonisht, bilet të citoj se është shumë. Më duhet të them se në këtë koment, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk ka shumë entuziazm për të reaguar ndaj disa interesave të Kosovës, si që është angazhimi me vendet mos njohse, apo puna aktive për të avancuar Kosovën në rrugën euroatlantike. Është paralajmërim shumë serioz. Kjo pastaj është më është fushë e dialogut, është absolutisht dy gjëra. Ka dy gjëra që e para njëherë ne rikthehemi tek ai entuziazëm që u dëshmua nga një pjesë e opinionistëve dhe qendruesve ndaj takimit të Ohrit. Shumë analistë të ftohtë e konsideruan atë një aspekt thjesht formal, por pa efekte përmbajtësore dhe substanciale, që duke si kur qetonin situatën dhe relacionet midis dy palve, por nuk dhanë produkt, dhe takimi Ohrit nuk ishte një produkt. Rikëthimi sot i situatës në katër komunat, me shumicë serbe, de facto është rikëthim të ngërqit që kryon çështja asociacionit. Dhe këtu nuk ka dilema. Kuptohet që unë ndajtë njëtim pikpamje që Vučić kërkon që ta shfrytëzoj për shkak të situatës ndezur të brëndshme që ka në Serbi. A i kërkoj që t'i përgjigjej me një anti-miting, mitingut apo protestës së opozitës dhe kundështarve politik, sa jo e një mënyrë me prurje autobuzash deri dhe nga Maqedonia e Veriut edhe nga teritoret e Bosnjës, pastaj për të mbajtur këtë rëndësi të vetë vetes, kuptohet që inspiroj edhe falangat që janë. Vetëm duhet të kemi një parasysh. Shtypi ndërkombëtar dhe kryesisht ai i britanik për më shumë se një vit paralajmëronte ndezjen e situatës në komunat serbe me shumicë serbe në Kosovë në veriore. Dhe këto janë të publikuara, nuk është se po e themi ne. Përqendrimi i disa strukturave kriminale, ekstra politike, ekstra institucionale, gati paramilitare përsa i përket aseteve që zotrojnë ata në krimin e organizuar dhe në veprimtarit e palishme që janë, dhe këto janë raportet të pohuara për ditëshmërisht dhe nga qeveria e Kosovës, po dhe nga ndërkombëtarët, bëri të mundur, dhe kjo unë e quaj gjën më pozitive. Imaginoni si kur forcat policore të Kosovës të përballeshin me këto trupa dhe të sjellë enka si paramilitar në dy protestat e ditës së djeshme dhe të sotme në Leposavić, në Zubin Potok, në pjesën tjetër të Kosovës. Dhe agresioni që ata demonstronin, ndaj trupave të këforit, edhe
forcave ekspertëve të NATO-s aty ishte më i pashëmbullti që i ngjashëm me agresivitetin që kishin militarët e Miloševićit në para 99-s. Dhe këtu ka dy momente që mëso. Unë në fakt kryeministri Kurti ka një problem shumë serios diplomatik dhe komunikues me SBA-n. Dhe kjo duket nga gjuha që ka përdorur ambasadori amerikan sot. Cila është? Ndoshta në gjithë historinë e 20 viteve të Kosovës, të fundit, kryeministri Kurti ka një problem që nuk e ka atë konfidencialitet që kanë pasur kryeministrat e mëparshëm të Kosovës. Dhe kur them konfidencialitet, nuk nënkuptoj raportin individual, raportin komunikativ me diplomacinë amerikane. Dhe nuk është e pa qëllim ideja që Kosova ka mbetur për gati 15 vjet në ngërçin e mosnjohjeve të mëtejshme. Dhe këtu nuk bëhet fjalë vetëm për 5 vendet dhe diplomacia shqiptare këtu vinde tek pjesa jonë. Do të duhet të ndërtonte një strategji gjithkombëtare për çështjen e negocimeve të mundshme të njohjeve, se janë dy shtete nga të cilat mund të negocionin pavarësisht nga kondicionet e kushtet. Dhe cilat janë? Në kushtin në cilin ndodhet Ukraina sot, nëse do të riteshin kapacitetet e negocimit diplomatik për njohjen, Ukraina është gati dhe këtu unë kam edhe nga njohjet që nëpërmes shtypit, por edhe diplomacia ukrainase e pohon këtë gjë, që është në pragun e një veprimi shumë të fuqishëm diplomatik, politik në adresë të Kosovës Ukraina. Ne nuk e shfrytëzuam këtë. Kur them ne nënkuptoj diplomacinë e Kosovës. Tjetri? Dhe fundit janë dhe dy, dhe me Greqinë. Ka qenë ndoshta në 5 vendet që nuk e Greqia ka qenë gati një hap gati më afërt në procesin e mundësisë njohëse të Kosovës. Por këto në kushtet e tanishme këto bëhen më të larta. Dhe në mos bëhen gati të pamundura. Zoti Muzhaqi, si e keni parë ju këtë dhe më së shumti si e keni parë policinë e Kosovës dhe pse u kërkua që të largohej policia e Kosovës dhe KFOR-it vendosej aty? Para shumë vitesh, kur kam qenë student universitar në Turqi, u hap ishte koha e luftës së Kosovës edhe u hap një diskutim, ose mirë më thënë një profesor Joni, që mos gaboj ka qenë kryetari i gjykatës kushtetuese turke, atëherë ose një post po aq të lartë. E hodhi me shumë kënaqësi tezën që ja po hyn NATO-ja në Kosovë dhe tashmë Kosova do bëhet e pavarur, të punët do rregullohen, do kemi një përmirësim të dukshëm për faktorin shqiptar dhe faktorin musliman. Se kështu ishte mënyra e komunikimit brenda klasës. Unë jam qenë student i ri, kisha ngju një tezë që nuk ishte as turke, as shqiptare, tezë e cila rrihte në atë që në mënyrën se si po zhvilloheshin ngjarjet në Kosovë, me konfigurimin politik që kishte NATO apo Bashkimi Evropian, Kosova do të shndërrohej në një Palestinë të Europës, ose në termat e sotshëm mund të jetë një Ukrainë e Ballkanit. Ja hodha profesorit këtë, ja argumentova me atë mënyrë që kishte ngjuar tezën të formuloj dhe pësoj një heshtje. Edhe nga profesori dhe nga klasa, po edhe nga unë se nuk dihet ashtu jam më tepër. Mirisht pas më shumë se sa 20 vitesh, të paktën në aparencë kjo tezë qëndron. Pra kemi një Kosovë akoma të panjohur nga Kombet e Bashkuara, nga Pesqa, nga faktori ndërkombëtar, madje njohje që tërhiqen në lobimin e fuqishëm të Serbisë apo të Aladëve të sa të ngushtë. Kemi një shtet të dobët kosovar, kemi një shtet dhe një situatë që me njëherë ndizet apo përshkallëzohet. Po ta marrë nga fundjat e pyetjen tuaj, nuk ka më rëndësi se çfarë ndodh në policinë aty në atë moment. Policia është, si më thënë, dora e pushtetit për bërë diçka të fortë, diçka ndryhyre të shpejt, e lëqojmë apo e tërheqim si pas nevojës, dhe në këtë rast është një thirrje diplomatike tërhiqur, nëse nuk është punë policore kjo çështje. Dhe kjo është shumë e rëndësishme të kuptohet. Dy faktorët më të rëndësishëm, logikisht, që do ta tërhiqnin Kosovën nga të qenurit pjesë e kësaj teze, për mendimin tim jo fort të dobishme për ne, janë padyshim faktori ndërkombëtar dhe faktori i brendshëm i ynit shqiptarëve. Faktori ndërkombëtar mund të them që nuk e shoh si shqiptar që dëshiroj zgjidhjen e problemit të Kosovës me një shtet të pavarur të njohur në tërsinë e tij,
Faktori ndërkombëtar nuk është akoma në këtë, në këtë pikë që të arritë ta zgjidhë. Pse faktorin kombëtar, faktorin shqiptar është kështu? Pse? Janë tek faktori ndërkombëtar. Do ta kapim edhe shkurtimisht patjetër faktorin shqiptar. Pa faktorin ndërkombëtar nuk është akoma në këtë pozitë që të ketë qëndrime të vendosura, të qarta, pa dyshim, sepse kur ke dy palë diametralisht të kundërta, me pozicione që rrezikojnë shumë sipas historisë që kanë kaluar trevat tona që kanë nxitur gjerë dhe luftra botërore në këto treva, me mbështetje ku e thamë gjithë kemi një Rusi të vogël këtu dhe kemi një Shqipëri apo një faktor shqiptar i cili akoma nuk ka gjetur veten që të ketë një qëndrim të qartë, një qëndrim doktrinor, një qëndrim të organizuar, të unifikuar në gjithë elementet kombëtar. Dhe ky është pjesa tjetër. Pra, në qoftë se kemi një faktor ndërkombëtar i cili na dhuroi fitoren e Kosovës me ndërhyrjen e NATO-s aty. Pra nuk është një fitore shqiptare. Faktori ndërkombëtar është e padiskutueshme që nuk mund të neglizhohet. Nga ana tjetër kemi faktorin shqiptar që për mendimin tim është më i rëndësishëm sepse ka të bëjë shumë më tepër në ndryshimin e peshës së Kosovës si le të themi vejgj, por e faktorit shqiptar në Ballkan dhe më gjerë. Që mos i hy në analizë tyre të dyja gjërave, se nuk është rasti të marrë se cilën analizë, po është rasti të shikojmë se çfarë po ndodh në Kosovë, mendoj që gabim më rëndësishëm i Zotit Kurti është që nga njëra anë nuk merë parasysh fare këshillat e ndërkombëtarve që janë prindrit e një Kosove protektorat dhe jo shtetë të fuqishëm, pa një shteti brisht, një politikë të brisht, një institucione brishta relativisht, në një zonë shumë delikate. Por nga ana tjetër, fatkeqësisht ai nuk ka marrë parasysh as faktorin kombëtar. Pikë së pari mendoj që brenda forcës së tij politike, Zoti Kurti nuk ka një situatë solide, një situatë shumë të përmbledhur. Mund të them që nuk e ka atë situatë që e ka pas kur vetëvendosja ishte një lëvizje, e më pas kaloi në parti. Po, është e dukshme kjo. Pra, aleatët e tij të hershëm më të ngushtë, shokët e ditëve të vështira e luftrave të fuqishme politike, një pjesë tyre nuk i ka më afër. Nga ana tjetër, edhe ato pjesë të faktorit politik që ka qenë përfshirë drejt për drejtë në luftën e Kosovës, pavarësisht drithijeve që kanë marrë sot, që mendoj që edhe Zoti Kurti mund të ka luajtur një rol të rëndësishëm me miratimin e asaj gjykatës që na e futi gjysmën e faktorit politik aktual në burg, nuk ka arritur që të krijojë një konsensus brenda për brenda partisë së tij, brenda për brenda faktorit politik kosovar, e aq më tepër brenda për brenda faktorit kombëtar shqiptar. Pavarësisht se kryeministri jon të le pak shkas, duke qenë se rëshqet në herë në arrogancë dhe populizëm, por e qëndrimit me ndërkombëtarët, dhe në atë që duhet tjetë qëndrim i qartë, i faktorit shqiptar, i ka të qarta, i ka të dobishme dhe të strukturuara mirë për mendimin tim. Edhe pse mendoj që ne shqiptarëve në mungon artikulimi, formulimi dhe promovimi një doktrine të qartë. Nuk e di për diplomatikën, klasin profesor, për paktën për çështjet e sigurisë, ne e mungojmë një diçka të tillë. Në këtë rast Zoti Kurti pra del hapur në të dy elementët që do ta kishin ndihmuar atë që Kosovën mos ta bënte një kasht të thatë që merr flaksa herë i dhe një shkrepse, apo një kapsole, siç thashun, që mund të shpërthejë një fuqi baruti. Nuk i ka respektuar këto, dhe me këtë ka arritur në atë pikë aq të keqe që të gjithë e shprehen dhe nuk e dëshirojmë që përballë një faktori serb huligan destruktiv, as pak respektuat asgjë, që nuk punojnë as me venalit që jetojnë aty, që funi funit janë njerëz që njësoj do ta mielin lopun, si ta ketë Serbia tok, si ta ketë Kosova tok, janë njerëz që duan ta kenë këtë, por që padyshim që nuk kanë përtulcuar asnjëherë nga shfrytëzimi politik nga Beogradi.
Absolutisht. Zoti Muzhaki, vetëm për një gjë kam. E para njërë paralelizmin me Palestinë nuk duhet ta bëjmë, se është evituar ajo. Thash, ishte një tezë, a që e vjetë, cila duhet mund të reaktualizohet, sepse... Po them që fatkesisht nuk po e shikojmë një Kosovë të më vetësuar, të fortë, të veçantë. Ja ka dy gjëra. Ultimatumi që i kanë dhënë ndërkombëtarë dhe në mënyrë të veçantë duket qartë azi, se në këto çaste që po diskutojmë ne, kryeministri Kurti është duke dhënë një intervistë te CNN, që vazhdon këngul. Ata i kanë thënë së pari për godinat qeverisjes lokale, që me demek, ta që janë zgjedhur dhe që përfaqësojnë 4%. Varianti ka qenë të kalojnë hotel. Kjo dhe kjo një çështje edhe demokracisë funksionale në Kosovë. Po, po nëse më lejon, unë desha ta mbyll, sepse është thjesht një ligjërat që nuk fokusohej në situatën palestiniane të Kosovës, absolutisht, po desha të bëj një argumentim që ka madje një bazë gati-gati fëminore, ku Kurti bie pre e këtij Kurti, unë jam dakord me zotin Panerin, mund të jetë një Kurt, një politikan i ri, relativisht, në krahasim me një plejat të vazhdueshme të politikanëve serb, të cilët vazhdojnë qartazi rrugën e tyre, rrugtimin e tyre. Pra një politikan si zoti Kurti duhet të jetë shumë më i kujdesshëm që të mos lejojë që për çështje të rëndësisë kombëtare dhe qartazi ndërkombëtare, jo thjesht midis dy shteteve, mos ja lejojë vetes që të marrë pozitat e, kam thënë në vend tjetër, pozitat e Che Guevarës në Ballkan me metoda guerrile, të cilat shkaktojnë përmbysje të situatës, të cilët e dëshironim dhe me farë mënyrë me ndoj që po arrihej. Nga dalë, ashtu si që kanë zakonë europianë. Kishte hyrë në një rrugë. Pra, hidhet në sulm me targat, të rriqet nga targat. Hajtë se do bëjmë diçka tjetër. Jo, nuk e bën këtë. Këtë është manovër që e bën në rrethanën e të kap. Ai është në lakta. Një manovër e tillë. Kryeministri Kurti duhet bërë me konsensus, me konsensus mbarkombëtar. Është në kurs të padiskutueshëm, se ka dy. Po duhet bëhet lëvizje me konsensus mbarkombëtar. Kërkesat që janë eksplicite, janë të pastra. Jo një politikan që merr përsipër të bëj pishtar. Po prapë, ndaj atë. Se nuk i takon pishtarit Kurti brapa shpinës suaj. Sa skujt në mënyrë. Brapa shpinës suaj kemi dy gjëra që janë gjithë shtypi botror është marr sot. Sa i personi që ka të shkopi në dorë, është një element që përfaqëson strukturën më kriminale sot në Serbi dhe në gjithë Ballkanin. Madje përfaqëson një nga organizatat më të rëndësishme të krimit të organizuar ballkanik. I cili, sipas New York Times-it, është person konfident me presidentin e Serbisë. Patjetër. Por, nga ana tjetër, po sot shtypi ndërkombëtar shkruan që persona të ardhur nga Rusia dhe që u përkasin dy strukturave të tjera parashtetrore, të ekstra kriminale, janë gjithashtu prezent në... Dhe kryeministri Kurti në këto kushte ka një problem, se nuk është vendosur trupa policore e Kosovës, është KFOR-i që është vendosur për ballë tyre. Dhe prandaj, edhe NATO, pavarësisht se sot ka dhënë njoftimin, Stoltenberg ka dhënë njoftimin për shtimin e 700 trupave, nuk janë trupa speciale siç kemi ne rëndom, por janë trupa që bashkëshoqërojnë logjistikën në rastin konkret. Formimi profesional i kampit. Do ta bënte diskutojë. Jo, pse e them këtë gjë, se kjo është për të shpjeguar atë çka është thelbi tani. Dhe ka dy gjëra që pavarësisht nga kryenësia e kryeministrit Kurti, sot për herë të parë Partia Demokratike e Kosovës ka dalë në një qendrim politik opozitar. Se gjithë këto kohë ka qëndruar në një lloj, po e themi, maturiteti. Nuk është. Sot është kërkuar që ti i kanë thënë, po e përgjoj, ashtu si kundre e kanë artikuluar, i kanë thënë kryeministrit Kurti, rikthe edhe njerë detyrimin që kemi ndaj Shteteve Bashkuara të Amerikës. Është një kërkesë këmbgulse, se ajo që e cituam pak më parë ambasadorit, është e bashkëshoqëruar edhe me komunikime informale që kanë ndodhur sot në kancelarit e situatë që ka rëshqitur nga një problem me Serbinë, nga një problem me Amerikën. Vetëm një aksi shumë shkurtër reklamash, dhe do të themi më njëherë me pjesën e dytë, duke e nisur me një deklaratë sot mbasdite të zotit Kurti. Kryetarët e zgjedhur nga zgjedhjet e 23 prillit janë të vetmit që kanë çfarëdo legitimiteti të jenë në ndërtesat komunave dhe në shërbim të qytetarëve. Prandaj ata kanë mbështetjen tonë të plot, të pakushtëzuar dhe të pandërprerë. Grupet të së djathës ekstreme me maska që vandalizojnë, sulmojnë, djegin çdo gjë
që nuk e konsiderojnë serbe, e që lartësojnë simbole nacionaliste dhe shoveniste si kryqi me 4 S-ja dhe Z-ja e agresionit rus në Ukrainë. Ekstremistët dhe milicët kanë emra të veçantë. Ata nuk janë populli. Komuniteti serb duhet të çlirohet prej tyre. Policia jonë dhe këfori atje janë kufirin ndërmjet ekstremistëve të dhunshëm dhe institucioneve paqësore. Orve të fundit, institucionet tona kanë shtuar edhe më shumë komunikimin me partnerët ndërkombëtar, sepse qetësimin e situatës e kemi qëllim të përbashkët. Mirë, rithemi në studion pjesën e dytë të publikisht për sonte, flasim për Kosovën, për atë që po ndodh gjatë ditëve të fundit. Po, profesor, kjo ka qenë një nga reagimet që ka bërë kryeministri Kurti gjatë ditës sotme, sigurisht të zgjedhurit kanë mbështetjen, gjatë ditës e djeshme, po edhe më parë, ai theksoi se ata duhet të paraqiten detyrë për t'u shërbyer qytetarëve, po ndërkohë... E pash këtë intervist, që është dhënë tani mbas dite. Pas dite po. E pash si një përgjigje që Zoti Kurti i bën ambasadorit amerikan në Prishtinë, i cili ju adresua pas deklaratave të ashpra që bëri ai po. Shumë qartë. Dhe i tha që është pozicioni zyrtar i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Largo forcat policore nga ndërtesat e komunave. Një dhe këta njerëz kryetarët të ushtrojnë detyrat e tyre në mjedise të tjera publike në komunat e caktuara, ashtu si që bën edhe betimin. Se të shi i thonë, po mirë, betimin e bën në mjedise të tjera publike. Betimi që është akt themelor, nuk e bën në zyrat e komunave. Pse këmë ngullë të shiqë puna në zyrat e komunave që nga ushtrim sovraniteti? Kur betimin e bën jashtë zyrave të komunave. Pra, këtu ka një mos përputje dhe e këshin ambasadore amerikane, thakë, ja, e citoj. Pra, duhet kemi parasysh që Kurti vetë u fut në kursë. Nuk e futën të tjerët Kurti, po Kurti vetë u futë në kurth me nxitimin që bëri për të ushtruar sovranitetin në një çështje që është një patate e nxehtë, që s'dihet se si merë dhe si që po merë. Nuk, ai duhet ta ketë qartë që katër komunat e Veriut do të kenë një status tjetër dhe asociacioni do të bëhet. Nuk është Kurti, nuk e ka dashur kurt asociacionin ta bëj. Qoftë si individ, qoftë si parti, si lëvizje, por edhe gjithë shqiptarët mund të mos e duan, por është një detyrim juridiko-kushtetus. Ai do bëhet. Por mënyra është që të bëhet që të mos të i kaloj kompetencat dhe të mos paraqes rreziqe të mëdha për sovranitetin dhe të rësin territoriale të Kosovës. Këtu duhet bërë lufta, këtu duhet përqendruar. Dhe në një kohë që opinioni, partnerët, amerikanët dhe bashkimi evropian prisnin dhe nxisnin Kurtin që të paraqiste variantin e Kosovës për këtë asociacionin. Dhe nxitën me deklaratë zyrtare na paraqit variantin e tuaj për asociacionin. Kurti në vend që të paraqiste variantin e ti dhe të qeveris në frymën edhe të dialogut që kishte filluar dhe që pritej, ai vajti bëri një veprim në kundërshtim me frymën që ishte krijuar. Pra, e bëri vet Kurtin dhe ra brenda ti. Tani, nuk ra Kurti si person, pra Kosova. Pasojat janë të mëdha nga një gabim, se të mëdhenjt edhe kur bëjnë gabime, i bëjnë gabime të mëdha dhe me pasojat mëdha. Dhe kështu po rezulton.
Nuk është puna që ta vëmë në shenjën e kritikës Kurtin. Jo, ne na dhimbset, ne e kemi vlerësuar, na dhimbset si shqiptar, sepse gjithë secili nga ne është marrë me çështjen e Kosovës me vite e vite tëra dhe në vite shumë më të vështira se sa këto që ndodhen. Dhe i kemi përjetuar këto situata të vështira. Dhe prandaj them që duhet Kurti duhet të reflektoj, të rriqet mbrapsht tani, këtu është problemi, si do të rriqet mbrapsht. Këtu kjo është dilema e tij tani, se ngjarja ndodhi, pasojat duken, tani që të kthehet mbrapsht ka një kosto. Rivalët e tij politik brenda në Prishtinë, duke filluar sot të tre partitë opozitare, i kërkuan dorëheqjen. Aleanca i kërkoi dorëheqjen hapur kryetari Ramush Haradinaj. Lidhja Demokratike e Kosovës po kështu doli me kritika shumë të forta në adresë të prishjes marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe po kështu dhe Partia Demokratike e Kosovës. Pra, Kurti tani ka një problem shumë të madh brenda. E kishte? E kishte, po tash i doli të zmadhua tani. Dhe ai është në një dilemë shumë të madh çdo bëj. Tërheqja e kompromenton jo vetëm në planin ndërkombëtar, jo vetëm në marrëdhëniet me Serbinë, por e kompromenton edhe brenda vendit në jetën politike. Kështu që ai është në një dilemë të madhe dhe gjitha këto gjëra ndodhen vetëm se ai bëri një lëvizje të gabuar, të pamatur, të papeshuar, të pamenduar. Ishte në rrugë të drejt pas 18 marsit, sepse Serbia gaboi e votoi kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, në një kohë që pika 10, më duket, e marrëveshjes së Ohrit, ishte që nuk do kundërshtoni njëra tjetrin për integrimin në organizatat ndërkombëtare. Dhe reagoi Bashkimi Evropian, reaguan Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, ishte Serbia që u bë përgjegjëse që në fillim që nuk po respektonte marrëveshjen, kurse Kurti ishte në pozita komode deri në këtë kohë. Dhe pikërisht në këtë moment Kurti i kërkuan na jep variantin e Kosovës për asociacionin. Kurti nuk e dha. Nuk është në gjendje, tha Vučić, të japi një variant për asociacion. Jo, Kurti nuk e dha dhe tash pyetja dhe analiza ka kosto politike. Pse Kurti nuk e dha? Dhe në vend që të jepte variantin e asociacionit, ta dorëzonte në Bruksel, ai vajti çoi kandidatët dhe policin për të futur në zyra. Bëri një veprim të kundërt me logjikën e një shtetari. Pse se do të fitoj kohë, nuk do të që të jap variantin e Kosovës për asociacionin. Duhet t'i lidhim gjërat, duhet të bëjmë analizë që t'i kuptojmë gjërat. Po, Kosova nuk fitoi asgjë, përkundrazi po ikën mbrapa tani. Pikërisht, ka një kosto të lartë. Ka kosto shumë të lartë. Ne shpresojmë për mirë, po e çike çuditshme në këtë mënyrë. Deri sot ka për hapa mbrapa. Unë mendoj që një përgjegjësi të rëndë për mos këshillimin apo këshillimin e keq të kryeministit të Kurtit kanë dhe shërbimet sekrete të Kosovës. Ju nuk e dini, dhe për fat keq kjo ka pasur një peshë të vogël në media, para 5 ditësh, shefi i shërbimeve sekrete të Serbisë, Aleksandar Vulin, ka qenë në Moskë. Në një kohë kur gjithë komunitet ndërkombëtar ka bojkotuar Moskën, s'ka as lëvizje të zyrtarëve, jo më takime, para 5 ditësh e keni në internet, shefi i shërbimeve sekrete, ish ministri i brendshëm Aleksandar Vulin, ka shkuar në Moskë. Pse ka shkuar në Moskë? Pikërisht për ngritjen e këtij kurthi. Ku mirë ish Ram, edhe që duhet tashmë të gjejmë modalitet për dalë sa më parë, sepse shuarja e flakëve, shuarja e konfliktit dhe rimarrja edhe njëri dialogu është vetëm një rrugë që Kosova ka për të avancuar në agendën e saj të njohjeve të mëtejshme dhe të integrimit në Bashkimin Evropian. Këtë agendë nuk e ka Vučić, i cili pikërisht krijon pole të tilla konflikte, ndes konflikte të tilla, natyrisht edhe në bashkëpunim me Moskën, sepse kjo e dëshmon. Ai ka qenë në Moskë. Atëherë shërbimet sekrete të Kosovës çfarë bëjnë? Diskutojnë me shërbimet partnere të huaja?
Se çdo gjë duhet analizuar. Para tre ditësh shefi i shërbimit sekret i Kosovës ishte në takim me ambasadorin amerikan në Prishtinë. Kështu që bashkëpunimi duhet të ekzistojë. Ne po gjykojmë nga jashtë. Edhe ne nuk duhet të alarmojmë më shumë se kjo është e vërtetë. Kështu që kjo është fakt. Ai ka qenë para 5 ditësh në Moskë. Pra diçka është gatuar. Është gatuar. Si mund parandaloshën? U tha këtu që praktikisht mund gjetë një modalitet i tillë më i moderuar, që praktikisht transicioni mos ndodhte në forma agresive, të shkurës, të futesh në institucione, ku parlamentimi ka qenë jo mos shko, sepse ai ka qenë kurth, në mënyrë për të ta mbajtur peng, pastaj dhe për të ndezur situatën dhe për të prishur gjithë ato arritje që me shumë mund u finalizuan deri në takimin e Ohrit, ku zoti Kurti ishe gatshëm, tha, unë kam gati së lapsin të firmos. Për të firmos. A i tjetër, sigurisht, dishe qëndrimit i që nuk mund të aprenote. Dhe tashmë jemi këthyër dhe njëherë në pikën fillestare dhe nëse do të arrimarim dhe njëherë dialogun, do të shohim se si do të evoluoj situata. Po që të arrimarim dialogun, çfarë duhet bëj? Çfarë duhet bëj kurti tani? Para njëherë kanë ndryshuar kushtet dhe premisat. Lista serbe ka kërkuar ne nuk e dim se sa mund të rimundësohet vazhdimi i dialogut. Ju e dini, sot ka pasur përpjekje për të shfrytzuar Bratislava, takimin Bratislavës. Por, sipas të gjitha gjasave, kjo nuk do të ndodhi. Jo, nuk do shkojnë. Nuk do shkojnë. Dhe Borrell tha që unë jam në kontakt me të dy palët për të rregulluar një takim. Në mos në Bratislavë, po, në një për të rregulluar një takim sa më shpejt midis Kurtit dhe Vučićit. Por unë e shoh shumë të vështirë në situatën e krijuar që të mund të ketë një takim të shpejt midis të dyve. Pikrisht. Sepse duhet punuar shumë tani se rikthehemi nga e para. Duhet punuar shumë që të krijojnë rrethanat për të siguruar një takim të tyre me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian përsëri. Prandaj them që unë jam dakord që serbët vazhdimisht e kanë patur dhe e kanë Kosovën në objektivat e tyre për të sabotuar çdo qëndrim që shkon në favor të stabilitetit dhe të ruajtjes suverenitetit të saj. Por në këtë rast ata shfrytzuan një gabim të Kurtit. Nuk është se e përgatitën ata situatën. Ata shfrytzuan gabimin e Kurtit për të realizuar atë që ata e kanë vazhdimisht në vëmendje dhe janë të gatshëm, sepse ato falanga që i pam neve gjithë këto ditë që sulmonin edhe forcat e KFOR-it, edhe policinë, po e po, ato janë të gatshme, janë trupa të gatshme. Po, patjetër. Dhe ato janë një rjet i sofistikuar, i përgatitur që me një tërën të bilbilit rreshtohen dhe vënë mbi qeveritar. Po, po. Duhet ta theksojte. Janë para 10 mbi qeveritar. Janë para militarë që i thon ata. Kan vrarë kryeministër? Po janë pra janë konferencë në ndërkombëtare, një profesor Beograd ka thënë. Kemi frikë nga ata se ato të vrasin. Kan vrarë kryeministën, të vrasin prapë. Kosova. Ato huliganët e stadionit. Po. Janë të njëjtët huligan këtu dhe janë rrjet i organizuar mbi qeveritar. Është vërtet. Për këto, për rastin e sikur. Por edhe ka vënë tek momenti tjetër. Janë doktrinor, në doktrinën e Serbisë të fortë të madhe. Janë ekstremist të dhunshëm. Po, po. Janë gati të vrasin kryeministin e tyre nëse nuk i pëlqen, janë gati të bëjnë skena të tilla. Kosovë me kënaqësi më të madhe, mund t'i bëjnë edhe në vende të tjera, në rast se i thuhet që është momenti juaj. Kaq duan ata. S'ka nevojë për organizim, për motivim, për ide të reja. Është momenti juaj, bjerë. Janë përgatitur. Janë qenë lufte, dira kafshojnë. Ka një moment krucial që është në çastin që po flasim, sepse kërkesës së ambasadorit amerikan në Prishtinë, kryeministri Kurti, dhe kërkesa nënkuptonte dy aspekte. E para njëherë lënien e godinave të qeverisjes vendore në komunat me shumicë serbe dhe e dyta tërheqja e policisë. Ishtë përgjigjur përmes CNN-it në çastin që po flasim, është që unë nuk mund t'a lë vendin në dorë të bandave naziste në zonën veriore të Kosovës. Që është një lloj, është një e para njërësh konsistence kryeministrit për të mos lëvizur nga pozita e tij, dhe kjo është problematike, dhe pra besoj prandaj kanë ardhur reagimet e forcave politike të Kosovës dhe
drejtuesve të politik të opozitës së Kosovës. Kam përshtypje që tensioni besoj do të jetë. Lënia e policisë së Kosovës se tensionon më shumë situatën atë. Pikrisht do thoshja që sipas këtij qëndrimi, reagimi mund të kemi përsëri zhvillime ditën e nesërme. Dhe premisat janë të bollshme për këtë gjë. Vese është ndryja në qëse bëhet e faktori ndërkombëtar dhe kryesisht kam marrë një rol të posaçëm. Un kam bindje absolute. Tu luajmë me simbolikën. Pastaj situata është apo jo tragjike? Luajmë me simbolikën. Kurti e kreu veprimin dhe këmungull për atë flamur që ka vendosur në zyrat e komunave, a e flamur ka është simbol dhe a i e do atje për të dëshmuar që kjo pjesë e Kosovës është në sovranitetin administrativ. Administrativ. Këtë ka edhe policia, të regje e policisë, do të rëgohë rend, siguri, dhe të regje e saj për sëri do të dëshmonte një dopsi. Dhe a i prandaj këmungull që ti ketë këto dy element, por për këto dy element a i është në kundrështim me çfarë i kërkojnë partnerët ndërkombëtar. Dhe nëse i vën, edhe nëse i vën peshë, profesor, Kosova humba apo fiton Kosova, më shumë se Kosova. Patjetër që veriu i Kosovës është shumë i rëndësishëm, por kur flasim për gjithë Kosovën. Për pikërisht ne e njohim se sa delikate është situata në veri. Kështu ka qenë, ka 20 e që kur u çliruan në 99-ën dhe deri tani ajo situatë aty ka qenë e pa kontroluar. Ajo situatë në Thelb nuk ka qenë në sovranitetin e Prishtinës. Sepse kështu erdhën ngjarjet, kështu u zhvilluan, pushteti ka qenë në duart e elementeve serb lokal me këta band, me këto banda që pam dhe që kanë mbështetjen e plot Beogradit dhe me atë me fshtësi të faktorit ndërkombëtar që nuk u shkon gjërave me vendosmëri dhe deri në fund, por përpiqet që të gjej kompromise, sepse ka dhe interesa. Ka dhe interesa. Ne shojmë vetëm anën tonë. Në analizën që duhet bëjmë, ne duhet shikojmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë interesat të tjera përveç marrëdhënieve me Shqipërinë, me Kosovën dhe përgjithsisht me elementin shqiptar në rajon. Kanë. Është Serbia, nuk do të harojmë, Serbia është një faktor i rëndësishëm në Ballkanin Perëndimor. Është vendi më i madh me interesa shumë të gjëra dhe që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, sidomos në konjunkturën aktuale të konfliktit në Ukrainë, duan që të dhe po bëjnë çmosje ta tërheqin Serbinë në anën e tyre. A do të mund të arrijnë këtë gjë? Kjo është ka një pikë pyetje të madhe. Sepse 80% e sërbëve në Serbi janë prorus. Po, me se do të atërheqë Serbin, Shtetet e Bashkuarat Amerikës dhe Bashkimi Evropian, pa tjetër duke i dhënë disa karota. Gjithatë ka një nervozizëm në BE për këtë gjë. Duke se i dhënë. Se kanë kuptuar lojnë e dy fish që po bënë Serbi. Ka ko që e kanë kuptuar. Po, sidomos, unë flasë për deklaratat e djeshme dhe të sotme. Mirë, mirë, janë dakord, ata dënuan veprimet e dhunshme që ata bënë ndaj forcave të këforit. Dhe këtu e shtuan agresivitetin e deklaratave të tyre në raport. Por, avurë e një element që e dënonin me forcë dhunën, po nuk thoshin se kush e bëri dhunin. Dakord. Mirë, sa te bëri zëdhën si i BE-s. Ajo është e qëllimisht. Por ama, po të marrësh deklaratë dhe dy vendeve që kishin më tepër të lënduar nga strukturat e këforit, Italia edhe Hungaria. Nuk e di Hungaria sa ka reaguar. Po? Se Orban është miku i Vučićit, kështu që unë kam frikë një diçka që një krizë politike në Kosovë, si haraç për të dalë nga kjo histori, do të dobësonte rifutjen e Kosovës në negociata me Serbinë. Prandaj, mos nxitohemi, mos kërkojmë në mënyrë të njëjershme ndryrimin e kuajve, sepse kjo pastaj mund të merret si një shenjë dobësie. Prandaj, do doja që të moderonin që gjuhën dhe
faktorët politikë kosovar. Situata është e tillë, mund të ishin vetuar shumë gjëra, po kryesoria është që kërkohet një unison në daljen dhe mos harxhimin energjive me gjitën e fajtorëve. Duhet një kohezion, një sinkroni, sintoni për kapërcimin e kësaj situate. E cila mirërisht e futi Kosovën dhe qeverinë e saj dhe që duhet sepse ka dhe një dimension tjetër që duhet është një kurth, edhe unë insistoj është një kurth që nuk e evitoj. Por që nuk mund bësh përgjigjes vetëm kurthin. Ka vend profesor flitet për një kohë të oportune në këtë çështje pra për hir të vijimit të dialogut Kosovë-Serbi pavarësisht se si do t'i duhet të kthehet Kosova tani në këtë dialog, të kthehen në ul proceset të caktuara siç është pikërisht qeverisja në këto komunat me shumicë serbe. Shiko, kjo do presupozonte një riorganizimin e zgjedhjeve. Pra, pse jo, më thonë që ose është një diçka që do ta rikthej në normalitet, pse jo, pse jo. Unë nuk e di, tash, unë mendoj që edhe faktori shqiptar nuk do të ishte kundra që bie fjala që edhe një herë të ofrohej mundësi të gjithë faktorëve atje për të qenë pjesë e një procesi zgjedhor. Le të garojmë. Në këtë mes përfaqësues pastaj do të ishin pasiv pasqyr. Ka pasiv faktori shqiptar pasqyr e një pjesëmarrje normale në zgjedhje. Kështu që unë nuk parashoj asgjë. Çdo gjë që normalisht i shërben rivendosjes normalitetit të një konstante normale të përfaqësimit të në pushtetin lokal mbi bazën e vullnetit votuesve. Pse jo? Pse jo? Vetëm nuk kur analizojmë këtë situatë, faktori institucional dhe politik shqiptar nuk ka aq shumë në dorë, nuk ka protagonizëm për situatën në komunat me shumicë serbe. Janë dy vektorë që e përcaktojnë këtë gjë. Faktori institucional i Beogradit dhe faktori ekstra institucional i grupeve kriminale dhe të indulgjuara nga Rusia. Prandaj është më komplekse situata. Aty janë dy qasje të cilat shpesh dhe përballen me njëra tjetrit. Nëse vu të re, sot mediat e Kosovës dhe jo vetëm të Kosovës, dhan një moment kur ish kryetari i komunës së Leposaviqit u grushtua nga një fans i ekstremistëve ultranacionalistë. Pra, që ai përfaqësonte edhe listën srpska në Kosovë. U grushtua dhe që do të thotë që i bënë dhe i quajtën tralltar ata me një agresivitet. Dhe ky diversitet i brendshëm i serbëve në këto situata dhe sidomos në këtë aksion, se ky është një aksion i pastër paramilitar dhe politik, është më e ka të pamundur pjesa jonë zyrtare e Kosovës për ta administruar. E vetëmja është, dhe unë jam dakord me qasin e Zotit Panariti, që nuk mund të rriqet në mënyrë të menjeshme, se kjo të shdrojt bumerang, se ka dhe diçka që këtu meriton, në qovë se në mënyrë më graduale, faktori institucionali i Kosovës, duke qënë në mënyrën më komplementare, jo vetëm faktori politik, por strukturat e sigurisë, strukturat e mbrojtjes, strukturat e administratës, lokale me administratës qëndrore, forcat e tjera ndërkombëtare, monitorusi ndërkombëtar që janë prezent aty, se janë mbi 6 vektor institucional ndërkombëtar që janë prezent aty, do të alternoni, nuk do të mbani në atë status quo që u mbajt për gati më shumë se 15 vite ky territor aty. Dhe këtu e kam parasysh faktin e 4 komunave kryesisht me shumicë serbe. Se ato janë me një protagonizëm, se pjesa tjetër nuk është kaq problematike. Në qoftë se kjo nuk do të lihet vinde deri tek ky moment i agravimit. Por tani tregja e Zotit Kurti, siç sugjeron edhe një pjesë tjetër, se kjo është edhe për politikën e brendshme, për konsumin e brendshëm. Në fakt do të shndronte, do shndronte bumerang për vetë Kosovën, jo për politikën, se po e themi fleksibiliteti i politikës së Kosovës ekziston. Si mund shohet konflikti? Po, si mund shohet? Ka dy gjëra. E para një herë duhet të rikthe, në qoftë se ne kemi cënuar interesin amerikan, sepse nuk është një interes që lidhet. Po lejo vetëm të them një deklaratë të Zotit Kurti për të përditshmen britanike The Guardian sot, duke ju referuar pikërisht asaj që ka thënë Blinken, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken, ka thënë se vendimi i qeverisë së Kosovës për të hyrë me forcë në ndërtesat komunale në veri është marrë kundër Këshillës së Shteteve të Bashkuara dhe partnerëve europian, dhe i cili ka përshkallëzuar pa nevojë tensionet. Kurti ndërkohë është prerë pak kënaqur me këtë deklaratë.
Po e citoj, mendoj se jo vetëm që është e pa drejtë e gabuar edhe lënduse, por në të njëjtën kohë është shumë naive, ka thënë Kurti për The Guardian. Ndoshta sekretari Blinken do ta sqaroj këtë gjë më shumë një ditë tjetër, por definitivisht nuk ka qenë dobishme, dhe ndërkohë ka sqaruar se Escobar, pra ka biseduar me të dërguarin amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, ai ka qenë autoritetet që i ka kërkuar autoriteteve të Kosovës ti dërgojnë kryetarët në objekte të tjera apo dhe të punojnë prej shtëpisë, kërkesë që ai e ka refuzuar, duke thënë nuk mund të jemi kryetar me Zoom. Por duke i mshuar i desti që duhet të shkoj. Shumë e qartë, shumë e qartë. Shumë e qartë. Bile përgjigja e Kurtit, se kjo është e saktë. Tregon që sa e thellë është mos maravesha, është e luar më shumë. Se dhe është gjuha, gjuha me cilin ai është përgjigjur. Që i përgjigjet? Sekretarit Blinken është... Ka dhe arogancë që duhet të themi. Së është në gjërë e për Kurtin, ka së në lidhje me politikën. E këtu vim me një moment. Tham që fillim të emisionin, momenti është... Mund vim... Më i keshë i mund shumë, po... Mund të bëj një thjesht. Tu dalim ke një problem që po vjetë re... Po pra, në e shumë... Po këtu vim me një gjërë... Tu evidentohet një problem që shfaqet të rëndom në mediumet e Kosovës dhe sidomos në debatin dhe diskutimet publike në Kosovë. Ka një anti-amerikanizm të evident të persona të jetës publike dhe fjales publike. Dhe kjo në fakt është shumë e rezikshme dhe shumë e dëmshme. Kjo nuk është fare në interes të Kosovës dhe të interesi shqiptarë përgjithësi. Kjo është një nga aktet që nuk e diun se nga buron dhe nga vjen, gjasme në emër të sovranizmit e tjerë, po ti se ke sovranizmi, se i vënd të ka dhurua. E ka dhënë, po. Dhe ti nuk mund të dalësh në këtë gjë. Dhe kjo është një frym, po ta shikosh edhe në mediumet, dhe tek një pjesë e analistëve dhe opinionistëve, që i mshojnë kësaj gjë. Kjo është e dëmshme, kjo është e rrezikshme. Kosova ka nevojë më shumë se kur për një lloj partneriteti dhe aq më tepër, edhe tutorizmi, po e themi në kuptimin pozitiv të fjalës ndërkombëtar, sepse nuk e negocion dot asgjë në mënyrë të padiskutueshme. Dhe në qovë se sot ambasadori ka thënë që ne do të reshtim për interesin e shtetë njohjeve, për integrimin e Euroatlantik, në kjo shumë e rezime, kjo kush nuk ka vesh... Ka filluar zbatimi i masave që ata paralajmëruan. Paralajmëruan. Ka filluar dhe do përshkallëzohet. Profesor, masat kundrejt nesh merren shumë shpejt. Masat kundrejt Rusisë dhe më falë Serbisë, për herë i them Rusisë Serbisë. Po se kemi ne ndorë këtë paritet. Atëherë, le të dalim të kjo, se nuk e di se sa do zgjatemi akoma në këtë analizë. Do zgjatemi edhe pak, po vetëm më lejoni të kem dhe një hapësirë shkurtë të reklamash dhe rikthehem për pjesën tjetër. Rikthehem në studion pjesën e fundit të publikisht për sonde, po, zoti Mushaqi. Mendoj që në mund zgjatimi në analizat që gjithat qëndrojnë pakëm, se kanë argument, ke ku të përmbahesh, edhe po ta kapim si qendër të këti problemi, kryeministrin Kurti, mund marrim edhe elementi që ta mbështesim, atë edhe pse mund të pranojmë pak gabim, mund marrim edhe elementi që ta kundërshtojmë totalisht. Qëllimi në fakt është çfarë duhet bërë tani? Më duket se ndarja thelbësore, përpiqem ta kap me thelb situatën, kjo është këndvështrimi im. Dallimi thelbësor që kemi midis serbëve dhe shqiptarëve në Ballkan është faktorizimi. Kemi një element serb te i masë të faktorizuar me mekanizma që i din ata vetë se si arrin të bëjnë të, qofte dhe me ata oliganët që i fusin resht edhe ato politikanë që nuk i pëlqejnë, qofte me mbështetje nga jashtë, pavarësisht debateve apo krizave të brendshme që mund përjetojnë, nuk e lejojnë veten e tyre që të çfaktorizohen në rajonin edhe në arenën ndërkombëtare. Dhe përballë tyre kemi një element shqiptar, si mendoj unë, një nga elementet më të rëndësishëm, balancues, që e kemi totalisht të çfaktorizuar. Jo vetëm sepse jemi në disa shtete, që është një element shumë i rëndësishëm. Kemi mbi 100 vjet që nuk po e mbledhim dot veten nga i grushti 1913-s. Në bëni copa-copa, në hudhi, në dalë sa në kënej. Por edhe vetë në vetë dijen tonë, edhe vetë në mënyrën se si konceptojmë çështjet kombëtare, unë them, ky nuk është problem Kurti, ky problem që ka lindur sot. Ky është problem kombëtar. Imaginoni dhëtë ju, që pavarësisht krizave... Përsimi është kombëtar.
Problemi, pësimi e shkomtar, ndërsa... Pikërisht pra është problemi... Se kush është kreatori, pasaj është... Ne ta shkaktoj a i, në zanafilën e ti, në thelbin e ti, në peshën që ka, është një problem komtar. Dhe është një problem i disë dy kombeve. Për dyshim, po? Nuk është najër. Është në tokë, është me disë dy kombeve, është me disë kombeve që e akuzojë njëri tjetrin dhe ne kemi hise më të funit të historisë. Për gjakderdhje masive, konkretisht për është problem ndërshtetror aty. Jo, nuk mund ta shikojmë kështu. Në çfarë shikojmë kështu kemi mund ta vëmë në origjinë. Në planin moral dhe në planin e ndërgjegjes kombëtare është padyshim. Zoti Çipa, jam totalisht në qendrën tjetër. Në planin, ky nuk është problem shtetëror i Kosovës, është shumë i rëndë për qenë kosovar. Padyshim, po padyshim, po. Kosova është më e shtrenjtë dhe më e rëndësishme se Kurti, është më e shtrenjtë dhe më e rëndësishme se cilindo kryetar i faktorëve politikë të Kosovës. Më fal, është më e shtrenjtë dhe më e rëndësishme se Edi Rama, Sali Berisha apo të tjerë. Kjo konta administron në terren. Jam dakord me juve, në këtë plan po them që jam dakord. Bie dakord me ju që na duhen ca teknikalitete tashti për të zhbër atë që po bëhet. Jam dakord. Po këto janë teknikalitete që nuk na ndihmojnë në thelb. Po, nëse ju do të sugjeroni që po, kryeministri i Shqipërisë apo ministri ajo e jashtme mund të ketë një rol ndërhyrës qetësues, po e them qetësues, qetësues midis dy palëve në këtë rrugë mund ta bëj këtë rol. Përderisa ka një agent ballkanit të hapur, ka një të përbashkët, por kjo është një gjë jam dakord. Agenda ballkanit të hapur të shumë nuk e di shkon gjë atje. Si duhet Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Evropa janë alat tanë të natyrshëm. Po edhe Turqia është alat i oni natyrshëm. Pra në mbështetje të asaj teze që ju hidhni, me të vërtet faktorit politik kombëtar shqiptar i takon që të ndërhyjë në këtë rast. Qoftë edhe ndoshta duke marr pak përdore këtë Kurtin se thash nuk bën me Che Guevarizëm me lëvizje guerrile këto gjëra është element i rëndësisë kombëtare për ne dhe i rëndësisë jo vetëm rajonale, por më gjerë ndërkombëtare për gjithë zonën tonë se fundi fundi ato një ndi nuk duhet t'ia dinë se ç'a bëjmë këtu, po përderisa Europa është kjo që është në arenën ndërkombëtare dhe Amerika është kjo që është në arenën ndërkombëtare dhe këtu fusin hundët e durët edhe këmbët Rusia dhe Kina. Qa dumë më tepër që t'jemi shumë më të vëmendshëm në trajtimin shumë thelb të kësaj çështje. Zoti Mushalli, më nuk duhet ndërri po thjesht. Unë e kam thënë shpesh. Jo, kaq. Ne kemi një modul në rajonin e Ballkanit ton. E kemi një cili ne nuk i referohemi fatkeqësisht në shqiptarët. Grekët me Qipron greke kanë një histori gati të ngjashme për sa i përket nevojave të interesit diplomatik dhe politik midis tyre. Sa herë Greqia i ofron një asistent shumë planshë Qipros dhe ne nuk e bëjmë këtë gjë me Kosovën, që duhet ta bënim shumë ndryshe. Dhe po e them, nuk po bëj se mund thotë jo po skrasoni. Sa takat kemi po? Po them, po qëndron si logjik, patjetër. Si logjik pra po them. Dhe si metodologji, se ajo është një përvojë e suksesshme. Dhe ne nuk e kemi këtë përvojë. Pra është elementi i faktorizimit kombëtar që ju përmenda. Po, ky në rastin konkret. Dhe ky është elementi më thelbësor që na do të marrë parasysh kur thash që në qoftë se nuk jam dakord që serbët çikën shumë më të mëdhenë se ne, sa milion janë, për 6-7 milion janë, aq jemi edhe ne po të na mbledhë sa ne ikni. Nëndë janë ata, po. Po të gjithë Serbian? Jo, jo, natyrisht. Po të thëmë që etnikisht. Jo, për kundra zi, në këtë ka një balans që ne duhet... Pra ne thash që jemi i vetmi, ose ndër elementet më të rëndësishëm balancues, të paktën në pjesën përëndimore të gadishullit balkanik, të paktën, se nuk themi do të që edhe Grekët s'jana, po Rumunët s'jana, po Bulgarët s'jana. Po në këtë tret, jemi shumë të rëndësishëm, duhet ishim mendojmë pse jo më të rëndësishëm se Kroatët, se Boshnjakët jemi totalisht të çfaktorizuar. E pa por agon faktori shqiptar, profesor, ashtu si që do duhej në një situatë që kjo? Apo ka pak vënd për të bërë? Fakti që futemi pa funësish në cikle pa dalje. Dhe sa herë që kryojmë premisa për një ecuri rezultative që janë procese që të bëjmë. Dhe që i këthen brapsht? Futemi në qërësokage. Në qërësokage. Dhe kjo të regonë në një farë mënyre mos përgatitje. Mos përgatitje është kjo. Mos koezion, mos sintoni, mos sinkroni edhe përnda faktorit shqiptarë. Prandaj, edhe në këto momente, jo rastisht e ngrita që të shi, dhe akord, jemi gati të gjemi fajtorin të Kurti. Shë vërtet që ranë në Kurt. Dhe nuk u konsultua. Po ne duhet të mbështesim atë. Duhet të mbështesim atë të dalë nga këtë Kurt. Nuk mundet të shmëne të bëjmë eksperimente me kriza politike, më të tashë, do në fusnin
në pozicione inferiore në rihapjen e dialogut i cili është vetëm instrument për avancim. Mbështetja do të thotë që të mbështesin këtë reagim që po bën Kurti se duket konsistent në reagimet e tij. Si mund mbështetet Kurti në këtë moment? Absolutisht, shikoj. Që jo duke u sulmuar, këtë e kam qartë, po çfarë duhet bërë për ta nxjerrë nga aty? Unë mendoj se duhet ta pranoj ai. Ekuacion më shumë po njohurëm duket thotë panerin. Unë mendoj që Kurti këtë intransigjencë ka ai llogaritë e interesave të tij politike në këtë mesë. Ai është mësuar të rritë në opozitë, për këtë e bën shumë mirë opozitën. Shumë më mirë opozitarizmin se sa qeverisja. I opozitarit. U bë kaq shkoll dhe ai shumë i mësuar. Që mund ta ketë llogaritë edhe këtë tani. Jo, jo, tani nuk është. Fakti është që mbetet i mbështetur shumë në Kosovë, sepse ka treguar një intransigjencë që populli shqiptar i Kosovës e kërkon në raport me çështjen kombëtare. Me që qëshën komtarë. Dhe në mund të artikulojmë si diplomatë, si njërës të diplomatësit, shiko, gjëja është shumë heterogjene, është si një kaleidoskop kjo histori, nuk është vetëm një ka. Por, populli shqiptar i Kosovës kërkon koherencë, këmungullje, edhe trimëri në këtë histori, sepse kjo është... Jo, dhe gabimet e Aradinës, por, ka gjithmonë një por. A ishtë, ne duhet e gjimë dorë nga folklori nacionalist. Êshtë fakt? Duhet e gjimë dorë. Në politik të mbanë, si që mbanë dhe Vučićin në kraun tjilë. A i folklor e mbanë dhe Vučićin. Por nuk kontribon për të bërë shtetë. Po flasim për rang politik, profesor. Nuk po flasim si çdohet tjetër. Ky është nacionalizëm, pretendon se vendi tatikrisht që takon tavolinë. Unë për këtë po them, nuk shihet më opinioni një shtetar, qoftë në Kosovë, me një probleme që ka. Duhet pikërisht se ka shumë probleme Kosova, shtetari dhe kryeshtetari duhet tregojnë maturi. Nuk duhet operuar vetëm me kartën e nacionalizmit. Sepse ajo mund të cilë disa vota, por të dëmton në aspektet e tjera, se ja, se gjënoth, se nuk bashkëpunon me partnerët nërkontar, se ndërmer hapat nga buërë, dhe kostoja të kthehet shumë fish, pastaj. A e ke takatin me marë tifë dhe mujën e nacionalizmit i vetë, unë është fjala se po e kritikojmë Kurti, mund të kritikojmë edhe një udhëzim tjetër politik të Kosovës, se dhe, si që ka qenë rasti, si që kemi mburur, si që kemi mbështetur, jemi në të drejtën tonë që edhe të sugjerojmë, edhe të kritikojmë, kur e gjykojmë që nuk e kanë drejtë. Dhe në këtë rast, duke e kritikuar Kurtin për hapin e gabuar që bëri, nuk është se penalizojmë atë. A ishtë një politikan, si gjithë të tjerët, që ka dhënë kontribute shumë të mira në për Kosovën, por ka bërë dhe gabime. Dhe gabimet janë njerëzore në fund edhe për cilat paguar dhe një Kosovë. Shiko, ne duhet jemi të shqetësuar nga jo që i kundër përgjigjet kryeministri i Kosovës, sekretarit Amerikan të shtetit. Kjo është lënduse. Ti thuash partnerit më të madh, më të gjithë fuqishëm, strategjik, më themelori që kemi ne, që është lëndus reagimi jot botërisht, kjo mendoj unë të shihemi me eksponent të shquar të diplomacisë dhe din se qëfar kum t'i është kuj në marrëdhënie ndërkombëtare dhe në PR-in ndërkombëtar. Nuk po reagon Kurti ashtu si shpo i thonë ndërkombëtarët? Pikërisht jo, për kum t'i është? Ose do dalë, si do ikim brapsh, ose si do e vërë paqen, të pak të nashtu si që ajo ka qënë për para këtyre incidenteve në veritë Kosovës. Të pak të nashtu si që ka qënë. Unë them që rruga e vetme e dhimshme për Kurtin është që ai të dëgjoj atë çfarë i thonë partnerët sot, të bëj një dalje të but mundësisht, sa më të but, duke u të rejgjur, për shëmët, nuk kryetarët e zgjedhur të komunave mund të mos shkojnë për ditë në zyrat e komunës. Evitojnë tensioni. Evitojnë një lojë tensioni. Kanë dhe punë tjera. Mund të vend të konsultojnë me njerëzit, mund të qfaqen në mjediset tjera, por nuk shkojnë në zyrë. Që që nuk afrojnë pastaja dhe reagime kundër thënëse të elementeve vëndës apo të atyre që janë të përgatitur për të bërë rëmujen. E dyta, bën këfori të shime sa kemi vënë redhe sot,
policia e Kosovës ishte e tërhequr dhe ishte arrestuar vetëm forcat e KFOR-it. Pra, duke qenë se shkakton reagime policia e Kosovës, ajo po të vutre nuk ishte në vijën e parë sot. Ishin forcat e KFOR-it. Dhe forcat e KFOR-it mund të vazhdojnë gjatë ditëve në vijim dhe policia e Kosovës mund të ri aty, po të mos jetë në vit të parë. Nuk është ekspozuar. Mund të jetë e pa ekspozuar. Ka plot veprime shtensionuse. Shtensionuse, të cilat gradualisht do çojnë pasaj në zgjidhjen e ngjitjen e një kompromisi. Edhe mjete lokale të politikë bërjes. Nuk ka rrugë tjetër. Edhe mjete lokale ka. Me forcë nuk bëhet. Nuk bëhet. Sa aty ka mjete lokale me këshillat komunale, se ata nuk i quajn bashkitën komuna, ka mjete lokale që duhen shfrytzuar, që duhen. E dyta, ka eksponent politik dhe partijak lokal që kanë një lloj diversiteti me lista sërbska apo me aktorët e tjerë në ultranacionalist që janë të grumbulluar, kështu që ka mundësi për ta shtensionuar, për të ulur atë që quhet agresivitetin. KFOR-i edhe... po mbron ushtarakisht Kosovën, nuk po mbron pushtetin e Albin Kurtit. Patjetër. Po patjetër. Për atë është ai aty. Para njëherë sepse ka të përcaktuar me mbron kufijt, mbron ka integritet. Është rezoluta 1244 e Këshillit të Sigurimit që ja ka dhënë këtë kompetencë mbi bazën e cilës janë rreshtuar forcat e KFOR-it në Kosovë. Edhe mund ta luaj këtë rol të ndërmjet përkohësisht KFOR-i sa të gjendet një zgjidhje. Dhe zgjidhja për mendimin tim, kjo është një tërheqje e butë e kryetarëve dhe e forcave të policisë për të dhënë mesazhin dhe për të shtensionuar situatën. Ka dhe një se e shkërkuar autoriteteve të servisi jo janë kërkuar që së pari KFOR-i ka dorëzuar një listë me emrat të inkriminuar persona që kanë marrë pjesë në tubimet e djeshme dhe të sotme. Se dhe kjo është një mas, në që ose ti largon ata agresorët, protagonisti janë banditë në protagonizëm, edhe kjo është një masë qetësuese. Ansie të dukshme? Pa tjetër. Pa tjetër. Ka një lloj ansie të dukshme? Po qenë kjo ide, profesor, punohen me kryetarët e zgjidhjeve komunave, si vetëmi instrument i zgjuar për të shtensionuar situatën. Dofta, edhe po, në këtë moment që flasim, dofta, edhe po bluhet kjo si opsion, se jo. Sepse ne duhet të dalim nga këngërç, me sa më pak kosto, sa pak kosto fare nuk do dalish. Patjetër, patjetër. Por që të rimarrësh edhe një herë situatën, po, ashtu si ishte. Ka një lloj ansie, profesor, të dukshme qoftë nga Brukseli, qoftë nga ndërkombëtarët? Jo, që ka pasur një qëndrim, ka pasur një qëndrim asimetrik, unë doja që Brukseli dhe faktori ndërkombëtar të ishte më shumë kategorike edhe ndaj Serbisë. Siç nuk kursyen padyshim edhe kritikat ndaj zotit Kurtit, të cilët neve analizuam motivet e tjerë, por duheshin një qëndrim edhe më i balancuar, por gjithsesi kjo është politika, tash ne nuk komentojmë qëndrimet e tyre, ne shikojmë nga vetja, ç'mund të përmirësojmë, ç'mund të ndryshojmë në këto rrethana, në këtë kurs, se unë thash ne ram në një kurs, ra shqiptarizmi në një kurs, nuk ra vetëm që qeveria e Kosovës në një kurs që është gatuar prej kohësh dhe që u gjet momenti për ta vënë në veprim dhe e ktheu procesin edhe një herë nga pika zero. Tash na duhet në radhë të parë të shuajmë plakët, të qesojmë gjakrat, të shtensionojmë situatën dhe pastaj ta shikojmë se si mund ta rimarrim edhe një herë nga e para dhe ku do ta fillojmë. Pra, vjen keq edhe e thati ju pak më përpara që gjithmonë ne futemi në vortekse të tilla, në vorbulla të tilla. Sa herë me drejtim lumi përsëri futet në vortekse. Tenton Kurti fitoj kohë, po në fakt koha shkon për Serbin. Vetëm largohet nga deri tani me veprimet që u bën në këto ditë, Kurti është në tërheqje dhe koha nuk punon për të. Në rast se pas 18 marsit, ku bë marveshja e Ohrit, koha filloi të punoj për Kurtin, sepse u pa një lloj drite në fund të tunelit dhe gjërat ishin që me bashkëpunimin ndërkombëtar mund të shtyeshin paletë, sidomos Serbia,
për të ulur dhe për të nënshkruar një marrëveshje efektive. Ishte dritë e rreme ajo, profesor. Moni, nuk them që... Ishte dritë e rreme. Ajo duhet shfrytëzuar. Unë mendoj që gjithë analistët e Bruxellit, po Euroactiv që bëri tre shkrime për këtë gjë, nuk është se nxori në pak në një produkt nga nga takimi. Do ishte ky veprim i kurtit, nuk do kishte qenë kaq shpejt. Unë dua t'i përmbajmë asaj që deklaroi kryeministri i Italisë, zonja Melon, e cila tha, Serbia duhet marrë përsipër përgjegjësi për elementët kriminal të ardhur në komunat me shumicë serbe në Kosovë. E tha në mënyrë shumë. Dhe e dyta, forcat e sigurisë të Kosovës në bashkëpunim me KFOR-in dhe me forcën europiane policore, sepse aty ka edhe inspektor të policisë europiane, duhet të rrisim presionin që dosjet e atyre personave që kanë ushtruar dhunë fizike, kanë plagosur mbi 45 efektiv të KFOR-in, të vjen para përgjegjësisë juridike dhe ligjore. Në këtë moment kuptohet që kjo bën një jep një impakt pozitiv, se nuk mund të ketë më tubime të ekstremistëve dhe të ultranacionalistëve për të kryer akte të dhunshme mbi përfaqësues institucional të KFOR-it apo dhe të institucioneve tjera. Dhe kjo pasaj duhet bashkëshoqëruar me një veprim politik që e tha profesori dhe unë jam dakord. Këto nëse nuk kombinohen, do ta mbajnë situatën përsëri të nder aty dhe do të riciklojnë episodet tjera si dita e djeshme dhe sot. Ergës, për ta përmbyllur me ju, jemi në kufit e cenimit të integritetit territorial të paktën në këto kushte që jemi tani. Pra, përgjigjes, reagimit të Beogradit, thirrjes ndërkombëtarëve dhe reagimit dhe konsistencës kurtit në qëndrimet e tij. Problemi është që integriteti territorial i Kosovës është vazhdimisht në pikpytje në përmjet komunave me shumit serbe. Përsa ko situata në veri është ashtu? Përsa ko që do qëndrohet në këtë loj mardhënje diplomatike të faktorit ndërkombëtar, midis dy palve serbo-shqiptare aty, ky element nuk do tjetë asiher i qartë edhe i mirë pranuar edhe i sankcionuar si i tillë. Kështu që me shumë urtësi profesorët që janë diplomat të shquar të diplomatësisë shqiptare, ofrojnë atë që është logjikshme si zgjidhje, dhe është diplomatike si zgjidhje. Ma dje dhe Cipa po thotë që është faktori ndërkombëtar, KFOR-i që rreshtohet aty, apo kryeministra italiane, etj, etj. Po më duket se të gjitha këto përjashtojnë kurtin, sepse nuk është as në pozita diplomatike këtu, po nuk kalon dot as në pozita, si me thënë, zbatimit ligjit, me këtë situatë që shkaktoi. Ai është në pozicion më të vështirë, pa diskutim. Dhe mendoj që duke nisur edhe nga karakteri, edhe nga rrugtimi politik i zotit Kurti, unë nuk do ta kisha përjashtu fare që ai t'i kërkonte një ballafaqim votuesve të tij. Me mënyrë, nuk e di do ishin zgjedhjet e vetme mënyrë e ballafaqimit. S'është momenti tani. Politikisht është momenti. Do ta shfrytëzojnë ashtu. Ana diplomatike pastaj ju dhat gjithë shumë logjikshme. Unë thash atë që s'po e thoshim. Jo, dakor, po do të cënoi kredibilitetin e procesit zgjedhor në Kosovë tash. Sepse serbët do ta shfrytëzonin. Ashtu ai e shkakton këtë tragjedi si politikan, jo si diplomat, jo si ka nevojë për një, ndoshta ka një nevojë për e pa njëherë për rikthim të normalitetit në partneritetin ndërkombëtar. Po ju të gjitha që po i thoni në rikthim të normalitetit, me të drejtë, po i atashoni, po i ngjisni me faktorin ndërkombëtar dhe me diplomaci ndërkombëtar. Në qoftë se faktorin ndërkombëtar dhe në racion sa i besueshëm do jetë ky politikan kur hidhet tërhiqet, hidhet tërhiqet. Ai ka fut veten në situatë vështirë. E para njëherë për godinat e qeverisjes vendore në komunat me shumicë. Mi pra, më po them këtu. Tash do t'i ngjoj. Po pse të mos dëgjoj? Po a është kryeministri i shtetit siç pretendon apo është djali i vogël që do ta marrësh për dorë hajde këni i kanë? Ka. E dyta, ka keqë që janë në procesin që është negociuar. I lumë karizma politike. A mirë. Kështu shikoj unë. Ja. Pra prandaj e theksoj edhe herë. Dhat zgjidhje shumë të logjikshme, shumë diplomatike që ato duhet të jenë në këtë moment. Por që e përjashtojnë kurtin nga ekuacioni. Përkundrazi.
Ai ka tanki, sa legitimitet do ketë ky njerëz që shkakton krizën? Ai është përfaqësues i më potencial institucional i Kosovës për krizën. Jo, cila do të jetë pozita e tij në Kosovë pastaj? Si kryepolitikan i Kosovës. Nëse do të bëri këto hap apo është momenti të mendoj për Kosovën? Kapërcimet politikanët i bëjnë, nuk i bëjnë analistët. Po edhe të ballafaqohesh me votuesit e tu është një kapërcim. Po pse jo? Po mund ta bëjnë në një moment tjetër. Mund të dalin më fort mbanë mendje nga ky ballafaqi. Jo, nuk i det. Shoqëria mund dolin faktori kosovar të bravo të qoftë. Po janë tregues. Ku e dimë ne? Janë tregues. Shoqëria e Kosovës është shumë e injektuar me dozat fuqishme nacionale për shkak të historisë. Dhe dalin më fort Kurti po thonë. Dhe Kurti aty e ka mbështetjen. Dhe biletet tani tani në qarqet caktuara të shoqërisë kosovare, veprimet dhe kriza dhe konflikti në katër komunat e Veriut konsiderohet si një luftë e drejtë, ndershme, patriotike nga masa të gjëra njerëzish, të cilët e duan, kënaqen shpirtërisht se po u tregojmë vendin serbëve, po marrim atë që na takon, pra ka shtresa të tilla që ushqehen me këtë psikologji. Dhe Kurti e çfrytëzon dhe janë një pjesë e mirë e votuesve të tij që ushqehen me këto ndjenja. Prandaj duhet ta shohim. Është qartë, është në të njëjtën linjë që thotë, po le të vendosin pra si duan. Që nëse do të kalonte në një përballje me elektoratin, mund bitej më fort. Po si Tirana, jemi më fal për plasja. Relativisht komod në këtë aspekt, edhe pse është çështje kombëtare dhe na vend gjithë në para pozitës. Të gjithë problemi mbetet aty mos. Është dëmshme për Kosovën. Për çdo zgjedhje. Po i takon atij popullit të zgjedhë. Duhet të flasim për plasën në ta marrë. Po është ja ti populli, është i shtetit dhe i shoqërisë Kosovës. Nuk flasim propozitat, të paktën këtu nuk është momenti për të folur propozitat e Kurtit, po për atë çfarë do ndodhi me Kosovën. Nuk do të katë kundërmend. Pavarësisht se si, jo. Zgjedhjet është një zgjedhje e parakohshme. Pavarësisht si po i bën veprimet Kurti. E mavjosin dhe më shumë problemin që është në katër komunat. Zgjedhjet e parakohshme momentalisht. Po pse vetëm zgjedhjet janë mënyra e ballafaqimit me zgjedhje? Nuk ka një referendum? Po si. Nuk ka një kuvend mbar popullor? Referendum tani. Se bëjnë dot asnjë gjë fare. Pa u rikthyer, pa u rikthyer qetësia. Faktor një mbledhje, një tryezë, një këshill sigurie. Është tezë e gabuar se referendum në një këshill sigurie. Jo, jo, po i them për një tryezë se nuk ka dilema, këtu nuk bëhet fjalë për pasaktësi kushtetuese. Këtu nuk bëhet fjalë për pasaktësi administrative. Në pasaktësi politike kemi një krizë politike që është ambulante, se është eksportuar nga tre aktorë. Një aktor është presidenti i Serbisë që ka një hall të brendshëm dhe kërkon, ne tham tani, e zaudon. Për këto janë faktorë të panjohur. Po jo, janë presidenti i Serbisë. Si dhe për ushtria arrestuan kufirin e Kosovës. Huliganët parciale si duhet të janë për një situatë gjithë hapësirës shtetërore dhe shoqërisë së vendit. Jo, nuk është logjike kjo. Po çfarë mbetjet i kryeministit nga legitimiteti si kryepolitikan i shtetit? Ai kërkon të kapitalizojë këtë gjë. Prandaj ka insistuar sot, thot, e percepton dhe në mënyrë populiste thot, unë nuk e lë këtë pjesë të territorit vendit. Çipa, duhet ta mbyll se kam arritur në fund. Kurti po ruan pozitat e veta, po cënon pozitat e Kosovës, nëse jam korrekte? Është në pozitë vështirë. Politike. Po pozitë vështirë, po në këtë balans, në këtë balans duhet të bëjmë një llogari, nëse e bëni një gabim. Është në pozitë të vështirë nga gjithë anët. Që nuk e vlerësoi momentin dhe i çoi komunarët atje, tani duhet ta vlerësoi shumë mirë. Po, dhe kërkon një rrugëdalje tha dhe profesor Milo dhe ai është në kërkim. Pozitat e Kosovës janë më të rëndësishme se pozitat e Kurtit dhe cili do të qoftë hapi, Kurti kërkon të shfrytëzoj maksimin e filozofisë politike. Në këtë situatë do ta nderonin edhe pozitën e tij. Gjithë krizat janë shtatë zëna me zgjidhje. Ai kërkon këtë maksim, kërkon ta shfrytëzoj. Në mëdhet për të parë se si do të shkojë deri në dalin situata në pas 2-3 ditëve. Shpresoj që të japim një mendim më të situata të jetë e qetë dhe të rikthehet normaliteti në veri të Kosovës. Unë falenderoj shumë katër ftuarit e mi shumë të nderuar që i kisha sot. Ju falenderoj ju që na keni ndjekur, do të rishihemi në emisionin e radhës.